lever, tourne gauche. Quand je t'ai déjà rassé à mes plombs, tu fous les balles. Astoria et Jokes, mais Dieu les topes. Non c'è una già accusa, quando era accusa è giocata speciale. A svarian, litarn, shesh, cender qytete. Nuk është asgjë, mbyt jam birut, së vond të gazit. Mbyt jam arand, është mbyt jam borgje. Prandaj jam ngritu nga varri që t'laj borgjet e mija. I kam borgjë nanës që s'ja fshki valotin. Babës i kam borgjë që s'ja rujta pushkën e ndryshkën. Parja falen një të huaj që s'më nje. I kam borë gjyshit, që s'ja mbroj të kësullën, kur ja përdhosën teatrin komtar. Gjyshës i kam borë që s'ja mbroj të sofrën, kur ja shkelën. I kam borë vladë, që s'ja mblodha eshtrat, t'ja mbylli varin që i kam beti hapun. Nusës i kam borgjë, që s'ja mbrojta dotë në derin sa isha gjallë. Edhe motrës, që s'ja rojta palë, e nus nisë. Ardëmërisë i kam borgjë, që ja lash në sofer, armiku në brendshëm. Pas harzve ju kam borgjë, që ja lash të pragu i derës, kopilin, e një kohët ljargët. I kam bozhlisit, që s'ja preva degën, që ati i në kullës djegun që pëmërzohet, të rindërtoj. I kam bozhë edhe korbit, që s'ja zbardha do të pëndët, edhe gjarprit, që s'ja ndhora helmin me kohë. I kam bozhë edhe vitit 13, që akoma s'ja mbylla plagët. Kombit i kam borgjë, që s'ja bashkova ku fit. E po, i kam borgjë, vitit 13, i kam borgjë, asaj besë dhanë, akoma realitet se bana. Borgjë i kam edhe krimi dhe kriminelve, që s'ua preva rrugën sa isha i gjallë. Ju kam borgjë të gjallëve, ju kam borgjë të vdekurve, gurin e varrit do të shes, që t'laj borgjët e mija. Dhe va pikën këto, s'flas ma. Tani, ju duhet të rëfeheni, për borgjët që ja keni, vetë vetës, për borgjët që ja keni këti dheu. Unë o kam falur borgjët e mija. Po, unë o kam falur borgjët e mija. He, kujtë po i flasë kështu, o, Adem? Kujtë po i flasë kështu? Ata i din të gjitha. Po. Ata i din të gjitha. Vetëm se dashuria për ato koltuqe të malkuara ua ka verbuar syt. Turpi i mbuloft. Po. Turpi i mbuloft ata në parlament. Të cilët para se të mburren e të krenohen, duhet të skuqen dhe të turprohen. Po, të skuqen dhe të turprohen. Edhe ne duhet të skuqemi dhe të turprohemi, sepse e lam të vetëm, të luftonte. Nuk gjetëm forcë, as guxim që të paktën të bëheshim spektatorët e luftës e ti. E lere më të afroheshim dhe të ndihmonim. E po, ajo kohë ishte kohë lufte.
Ishte kohë mbijetese. Po tash. Tash në kohë pasheje. Tash në liri. A i keni parë se si mburën dhe krenohen. A i keni parë se si fryhen duke thonë. Adem Jashari ka qenë. Unë e kam pasë shok shpirtit e të zemrës. Ja, këto jemi pas takuemon. Emha. Oni pa ta thanë Ademit, ma bre Adem. Ma, a e ka pasën kryet në ngrim? Nuk e kam njohur, nuk e kam takuar, nuk kam dashur të takoj. Ademi ka qeni eni, i kombit ka qenu shtari këti vaule. Jo, vlezër, jo! Ne do të duhej të ishim ushtarët e ti. Ne do të duhej të rreshtoheshim të gjithë në një rjesht pas ti. Por jo, ne nuk rreshtuam pas ti. Edhe pse pati të atil që u rreshtuan dhe ranë. Pati të atil që u rreshtuan, luftuan, u gjymtuan dhe sot po vuajnë. Por shumica prej nesh nuk u rreshtuam pas ti. Shumica prej nesh u rreshtuam që të iknim. Dhe ikëm, ikëm, kush ka mundit e iki pari. Dikush kam bëzbathur drejt kufive. Dikush iku me vetur drejt trenit. Dikush as të ikte nuk diti. Uzurob, uzurob me armën e dorë sepse nuk jam bajti ta shkrepte as armën. Kishte dhe ta atil të cilet reziteshin në për plajë. Derisa të djerët ishin zën robë. Kesht edhe ta tilat bot në mesin ton të cilet ushtarët e liris i quonin bashkëpuntor të okupatorit. E tash të tilat mburen, krenohen, fryhen pa pik turpi në për fushata, në parlament, në për ekranet mdhaja, kudo? Jo, jo, katë mbureni dhe krenohen. Ne lam të vetëm të luftante. Ne nuk e pasuam, nuk e mbrojtëm pragun e shtëpis, ashtu si që mbrojti a i. Prandaj ne e vram legendën, e lam të luftoj vetëm, e lam të vdiste. Por a i nuk vdic, a i u përjetësua, prandaj a i është i gjallë. Po, a i është i gjallë, në mesin tonë. Po ne, ne që jemi të gjallë, qëfar jemi ne? Qëfar përbëjmë ne? Qëfar përbëni jo, pushtetar? Po e luftoni njëri tjetrin për pushtet? Konkuroni, cili është më servil se tjetrin dhe të huajve? Po i negoconi kufit e larmi gjak? Po i shisni fabrikat, minjerat? E përzutrinin nga Kosova? Po i falni burimet? Prandaj, ne të vram për së dyti o Adem. Po, po, ne e vram për së dyti, por kjo nuk është e tëra. Edhe një tjetër vrasje që po ja bëjmë legendës në liri, është vrasja e figurës e ti. A e keni parë, a e keni parë se sa palo, puste dhe shtatore a kemi ngritur. Kudo? Në për biruca, në për revista, por jo ati ku duhet, jo në shesh. Jo në pragun e shtëpis për të cilin a i ra. E po, e keni parë se cilit artist ju dhe drejta ta portretizoj, ta karikaturoj dhe në bronz ta masakroj figurën e ti. Cili do poet ju dhe drejta ti thur vargje pa kur far kriterës. E lartësuam, e madhëruam, ja përdorëm emrin. Por jo aty ku duhet. Jo në vendin për të cilin a e dha jetën. Jo në pragun e shtëpis. Prandaj ardhmëria jon është në pragun e shtëpis. Voglosh, eja me mua. Eja me mua, voglosh. Ardhmëria jon është në pragun e shtëpis. Aty, në vendin për të cilin Adem Jashari dha jetën. Kjo është ardhmërie kombi ton. Dhe kjo është vendi shenjë për shqiptarët. Prandaj,
legendat lindin një herë për të mos vdekur kur. Sot, në ditën e flamurit, në ditën e flamurit, kombëtar. O flamur gjak, o flamur shkab, o vend e vatër, o nën dhe bab. Lagur me gjak, djegur me flak, flamur i pavdekshëm për liri. Me Skënderbeu lavdërove, dhe në betejë i fund mi të shove, me malon prap lart vrapove, ylli pavdekshëm për liri. Ju falenderoj shumë.